Le ta dinë ata se ditët i kanë të numërume. La ilaha illa Allah, me dal para Allahut pa besim. La ilaha illa Allah, çfarë rreziku është. Allahu na rujt. Kështu që unë ju bëj apel, ju bëj thirrje. I them, ej, naluni. Naluni se kurgjo nuk hup nëse i nënshtrohesh Allahut. Hup çdo send nëse e hup Allahun. Vërtet. Se kjo fe prap vazhdon. Po, Sa të dojmë t'i bëjmë na vetes qef, jo kështu, jo ashtu. Këtë fe në dorë s'e kam as unë as ti. Kjo fe hec pa mua dhe pa ty. Po, kjo fe është një karavan me cilën hec, kush i bashkangjitet, ka pështu, kush s'i ka bashkangjitet, ka humbun. Sikur ajo anija e Nuhit a.s. Nuhi a.s. kush hipi në ani me, me Nuhin pështoi. Kush nuk hipi edhe pse hipën nëpër nëpër male dikush me thënë se në mal s'ka ujë. Kishin harru budall se uji më i mirë dhe më i gurgullueshëm del prej malit. Prej majës malit atje. Pra, ata të cilët hipën në ani të Nuhit pështuan, ndërsa ata të cilët nuk hipën në, në anijen e Nuhit, edhe pse hipën në male, por të parët ata u fundosën në ujë. Allahu na rujtë. Amin.